me ardhjëmtuaj si kryetar i kuvendit, ai është aktualizuar edhe ndodhet ndoshta në fazën përfundimtare, është emërtimi i rrugëve dhe sheshëve në Ulqin. Mësojmë se ju keni pas një udhtim deri në Podgoricë, së bashko edhe me bashkëpunëtorët tuaj. Mund të na thoni se për çfarë keni qenë atje edhe si janë pritur propozimet e Komisionit për zgjedhje dhe emërime të rrugëve? Pika e emërimeve të rrugëve dhe kjo pikë për mendimin tim është dashur para 20 viteve të miratohet në kuvendin komunal, për arsye sepse ne Ulqini ish një ndër qytetet të ralla i cili ka sa i përket signalizimit horizontal dhe signalizimit të toponimeve të vendbanimeve i ka shumë të mirë. Ta dy vitet e fundit, pra sa i përket pjesëve të qytetit qoftë fshatra për rreth dhe rrugave, të cilët turistët tonë shfrytëzojnë, mirë po sa i përket emërimit të rrugëve ne jemi shumë dopt dhe mund të themi të 30 vjet ne jemi qytet pa rrugë. Kemi pas, pra kemi vendimin cilin e kemi kandidu si pikë të rendit ditës në kuvend, mirë po ai vendim në bazë të ligjit aktual, si o mos sa i përket emërimeve të rrugëve ku kena për persona, duhet dhe përqimi prej një komisionit në Ministrinë e Kulturës. Ne të ja kemi shu kërkesë në Ministrisë Kulturës dhe kemi pas një takim me komisionin për kacët në Podgoricë para 5 dite. Unë duhet të falenderoj edhe pjestartë e komisionit e ekipit e cili ka shku nga Ulqini, pra në të komisioni ishë përbër prej kryetarit të komisionit për emërime e rrugëve, zotri profesor doktor Nail Dragës, nga shërbimi kuvendit Gjergj Pevçioni, si jurist, si dhe Ilir Perezaj, qëri ka qenë saj përket programirë. Mund të themi se në atë komision, ne i kemi sharu dhe jemi mundu që ti mbrojmë propozimet të qëri ti kemi në kuvend, saj përket emërime të rrugëve, mirë po një farë mënyre edhe ligji ishë, këtë ligjë që cilë ishë në fuqi, që cilë ishë prunë me 2008-ën, mund të themi se ishë një ligjë shumë ideologjik, nuk i përkrat kohës cilën jetojmë ne. Mirë po një kemi në disa favore dhe disa përparsi, për ashtu sepse e komision e kërkon të emrët e moshme të rrugët cilat kanë qenë emra ato vendime dhe emrime të rrugëve Ulqinit deri me 71-shin ka pas dy rrugë faktikisht, ka qenë rruga Ranës dhe lagja e Merajës. Ashtu i ka fitu dhe adresat qytetartë, kështu që deri me 71-shin të kishin pas dhe një emrim rrugëve cili ka qenë në fuqi, e emrim nuk mund të ndryshoj, ashtu ishtë ligji. Kurse pas 71-shit edhe ma gjatë, atëherë ishtë dash vendimi i kuvendit komunal të atëhershë. Ne si shërbimi kuvendit edhe si komunë nuk kemi gjetë vendim ligjor të cili i shpru cilën ka miratu kuvendi komunal për emrimin e rrugëve. Dhe me thanë disa rrugë cilat janë, ata rrugë matë shumë të i kajnë emrat e atyre rrugëve i kajnë vu luftetarë të 41-shit e 45-shit, kështu që janë 12-3 vetë dhe i kajnë vu dhe ne ja kemi sjaru ati komisioni se ne jemi këtë moment qytet i cili nuk ka emrimet legale të rrugëve. Dhe ishë një problem tjetër i cili në basë ligjit për zgjedhje, dhe më thanë zgjedhje të qofshin parlamentare, apo lokale, apo të ndryshme, në këtë moment komunë të Ulqinit si kurse të shpallën, shumë shtirë do të organizohen për arsye sepse deri para 6 muajve vend votimet edhe emrat e listat e votuzve i ka organizu dhe i ka përpunu pushteti lokal, dhe më thanë. Mirë po me ligjin e ri, ato listat e votuzve i organizon Ministria Punët të Mbreshme, konkretisht një sektor i tyri që lish për programim dhe ne kemi 2-3 shkresa, 3 shkresa kena për i tyre të qire në ljupi mukë si kretari kuvendit që të kemi vendimin e emrimet rrugës sepse nuk din ku mi caktu votuz të qire të sigur se të mbajnë zjedhe të arshme, kur do të mbajnë ata dohet që të kejnë vendin votimit sa më afer vendmanimit kujetojnë. Aty kemi pas disa probleme. Në këtë në diskutima e mledhe ka zgjatë 4 orë, dhe a thanë ata kajnë, mund të damë në 3 pjesë. Pjesa parë ishë sa i përket sa i bashkësisë lokale të shtojit, ku kemi me numra ta emrimet e rrugëve, aty si shdashtë së duhet përqimi tyre.
sepse ashtu i shpenlic, shtu që saj përket bashkisë lokale shtohet ne kemi të përfundum dhe me miratime në kuvend, mas dy ditë mund të fillon të i vujnë me emrimet të rrugë ashtu si do t'i japë përqimin këshiltar të kuvendin komunal. Kemi pjesën dytë ishë pjesa ku kemi disa propozime dhe në vendim, ku kemi në vendim emrimet të rrugë për e atyre persone që kaj ma pak se 20 vjetë që kaj vdekë. Pra kemi 5 persone ashtu që janë propozum. Një është Ali Podrinja, dy është Pavle Mijovic, tre është Nana Teres, katër është Don Simon Filipaj dhe pesë është Fiqeri Hasanaga, të cilët kaj ma pak se 20 vjetë prej ditës që do t'jepet mendimi pozitiv i kuvendit komunal të uqit, pra këtë periudhë nuk i ka 20 vjetë kalume. Kemi edhe një problem sa i përket sa i rrugës 29 dhjetori 1990, pra dita kur është formu pushteti i parë shumë partijak në komunë të uqinit pas 45-ës, sepse për ata raste duhet 50 vjetë. Kështu që për ta 6 emrimet rrugëve në nevojitet jo vetëm përqimi ti komision, mendimi ti komision, por duhet edhe përqimi qeverisë Malezi. Pra shpresojmë se derin të intën tjetër, ne ja kemi qu me një sëqarim, ja kemi qu kësaj Ministrisë të Kulturës, Ministria Kulturës e jo qonë qeverisë Malezi, dhe më thanë në seancë cilë të majën ta për shdo javë të intën, atër shpresojmë se do të aprojmë vendimin, për ashtu sepse ato individ, apo ato emrat të cilët janë propozu, janë emrat cilët s'kishë më dashme pas kush kundërshtim. Kemi edhe disa, konkretisht kemi pas, ndër të tjerat kemi pas dhe sa i përket emrit propozimit të emrit të rrugës viktimeve të komunizmit, ka ishë një pjesë rrugës e cilë është propozu nga komisioni një zëri, edhe aty e kishë një farë mënyre, sepse faktikisht në basë ligjit edhe në basë qëndrimit të tyre, sepse ata ishë njërës të moqëm, ato e kishë ma tjepër ende ishë një viteve të 85, dhe më thanë saj për këtë ideje si amës kërëjemi ne si populatë shqiptare që gjelë jetojmë tu. Kështu që u dojshin njësa sëqarime ma të thelta, mëndim jemi se profesor doktor Angel Drago dhe të tjertë që kemi qenë aty, kemi japë të sëqarime. Kështu që presim rreda 2-3 ditve të shofim të majmë edhe një mnedhe me ta. I kemi paksa da për disa emrime rrugë ishtë dashtë sëqarime pak ma të gjata, me gjithë se na propozimin tomë ne kemi ba në basë, kemi faktikisht ashtu si i ka ba komunat i varit, komunat i varit ka pas para, aja ka qenë komuna mrapë të cila ka ba emrimet rrugëve të treja, dhe ata aja ka pas, dhe me thanë, sëqarimin e kanë pas në të formë se kemi ba në, dhe me thanë, derin 3, derin 4 fjali për gjdo emrim të rrugës ku ishë pytje individi. Dhe shpesojmë, do të shofim të shta 2-3 ditë kemi kontakte me ta, që të blidhe dhe komision nemi të gachëm si komunë dhe si kovend që të shkojmë në gjithë moment që të në thrasin, do të shkojmë për është të sepse e kemi shumë e rësi. Kryetar Gjebeti, kishtë ndo një shqiptar në atë komision? Në atë komision, shqiptarët nuk kishtë dhe në pas qëndrimi ty në së me mërmenja dhe një kohë këtë qatë se ka me pas. Aty ishin akademik, profesora fakultetet dhe shumë njënin e kam njofë të njofë për i televizorit, që ja lamis të historisë dhe të juridikut, kështu që së më mërmene se ka me pas një komision. Për shtypje e me është se antarët e komisionit ka i pas informata të gabume nga Ulqini, nga komune Ulqinit, për individve, si të mos në ka ba dam edhe shkrimi në gazetën ditore Dan, një shkrim ma heret që ka qenë, ku ka ta ka imprit ndoshta edhe ka i pas informata shumë të gabume për mendimin tem, dhe normalisht pas mbajtës e sajmë ledhje, pak ma të relaksum ka qenë ata, për është sepse për shtypja jeme, a ishë për shtypja, ka i pas shumë informatet nga bume nga komune Ulqinit dhe disa individ të cilet ka i ndëshirë që rrugë të qytetit Ulqinit mas të kejnë emra atyre që qytetit përbajnë shumic, a ishë për shtypja jeme individuale normalisht, dhe normalisht ne si pushtet edhe kshiltar të kuvendit komunal, ku janë shumica në atë sa përqind, pa marë parasysh a ishë pozit apo opozit, ne këtë pun do të krymë, dhe pa tjetër, emrimet e rrugëve dhe rrugëve të komunës e Ulqinit do të përpiqim i t'ja japim në të formë që cilit e ka edhe përbërje në saj nacionale dhe komtare.